Bismillah, alhamdulillah. Wa salatu wa salamu ala sejidina Muhammedu ala alihi wa ashabihi e gjma'in. Vëlezër të dashur musliman, ne jemi në muaj në ma të Ramazanit. Jemi në një shkoll e cila na edukan. Jemi në një periud që kemi mundësi të edukohemi dhe të i largojmë disa vese dhe gjestet të këshia. Ne me që jemi në muaj në këtë muaj të madhë, atëherë dhe të të, të regoj atë se gjunha si gjunha është muaj i Ramazanit, në të cilin njeriu mund ta përmirësoj gjuhën e tij. Gjuha është një organ i cili ka bër problemin histori. Gjuha e cila prish familjen me zveti. Gjuha e cila e cila prish dhe hidhron edhe shtete, edhe shtin luftë edhe shtete me zveti. Gjuha e cila ndon bashkët me zveti. Gjuha e cila ndon bashkë njerëz për ndër prej fëmijëve të tyre. Pra ka dëmë të shumta. Por gjuha një herit ka dhe dobi të shumë Prej dëmëve të më të më është të gjuha është ajo që njeri unë mëslimonin mund të hejëdhë në zjarëmi e gjëhënemit. Ndërsa një herit gjuha është ajo që njeri mund të qënë edhe në gjënetet e lartë atë Allahut azzëve gjelë. Eme që është e tilë gjuha dhe ka që rëndësishme në dinin islam dhe në fejnë ton, atëherë është rast i vëllishmi që na rast i vëllishmi që mëslimanet ta përmisojnë gjuhën e tyre gjatë këtij muaji të Ramazanit, për shkak se nëse ndonjëri ka qenë jo i mirë në shprehjet e tij, ka pasur të folur të shëmtuar dhe të keqe. Atëherë nëse tash fillon me rujt veten e tij, me burgos gjuhën e tij, atëherë deri në fund të Ramazanit inshallah do të jetë i përmirësuar prej saj këtij gjesti të keq. Një ditë prej ditëve Muadhi ishte tek pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe pejgamberi alayhi salam i tha Muadhit rruje gjuhën tonde o Muad. Muad i tha, o i dërguar i Zotit, a dhe për gjuhët tona një do të dhëmë lëgari para Allahot e Zëvëgjel. Pejgamberi a.s. tha të kulet ke umë keje Muad, të humë në nëna yte o Muad, pa nuk e din ti se njerëzit në gjëhnem me fetyrat të tyre hidhen, veç përshkak gjuhën se si tyre dhe hadith në të nësë më të një më Mahmedi dhe saksaj shikull albeni. Apo e vreni se sa e rëndë dhe sa dëmet të mëdhaja bën gjuha e njeriut, që me he dhe ndite në gjykimin dhe zjarëmin e gjehnamit, me fetyren e ti, veç përshkak të, të gjuhës dhe shprejhjeve të këshijat e ti, përshkak se me gjuhën e ti mundet edhe me dalë prej dinit krejt, mundet me bo kufër, mundet me, me, me dalë prej dinit krejt, veç përshkak të gjuhës të gjuhës e ti. Ndërsa, gjuhë arrujtja e gjuhës, përmjësimi gjuhës, të kërkot ju jo është në Ramazan, por edhe jashtë Ramazanit, Allahu azze ve celle Kur'an thot: "Wa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Çka do që të thotë uh, çitni për gojes tuaj, çka do të ju e shqiptani, Allahu tha, i kemi dy roje, dy melek që ata i avurojnë dhe ja vshënojnë veprat e juve. Kjo edhe jashtë Ramazanit. E më që është puna që vazhdimisht pas kemi melek, të cilët na shënojnë në fjalët tona se çfarë po flasemi edhe për çdo fjalë që na kemi bër, atëherë E, ajo e, për atë të këna me dhonë lëgëri. Ndërsa pejgamberi Alehi Salatu e në një hadith tjetër që transmitoj i Bukhari ju, tha pejgamberi Alehi Salatu e ju o njërez, musliman, nëse i runi dy gjymtyr, tha une do t'ja u garantoj juve gjennetin, vetëm se ju runi dy gjymtyr, dy uh, dy gjymtyr i runi dhe unë jam garantoj xhenetin cilat janë ato tha pejgamberi asem runa gjuhën tuaj rune gjuhën tuaj dhe rune organin tuaj. Pra mos tjetë gjuha jonë, ajo që vetëm keq flet, ajo që vetëm shëfyr je ban, ajo që vetëm shar je ban, ajo që vetëm tal je ban, por le jetë një gjuhë që vetë, vetë që përmendë Allahun e zëve gjelë, vetë që dhikër ban dhe vetë në rrugën e Zotit thëretë dhe, dhe din të regan. Ndërsa, pejgamberi a.s. në të regan njeve në hadith që Na muslimanët do jemi të jemi njerëz të cilët të tjerët janë rahat për gjuhën tonë. Janë rahat edhe për durvet tona dhe për gjuhën tonë. Në hadithin që transmeton Imam Muslimi, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "El muslimu man salima al muslimun min lisanihi wa yadihi." Tha pejgamberi alsam, muslimani vërtet është ai i cili erun ruan gjuhën të tjerë janë rahat për gjuhën e ti dhe dorës e ti, nga që kjo duhet ta kuptojmë ne si musliman, se vazhdimisht duhet të arunë gjuhën tonë dhe ta përmisojmë edhe kjo muj i Ramazanit. Êshtë muj që i edukan, e kemi rasin që ta edukojmë gjuhën tonë, të përpichemi të flasmi vetë mirë. Për këta dhe hadith e tjera nga ka thonë pejgamberi Alehi Salatu Veselam, nëse ndonjonit të fletë di të rëndon, ose në fjallë të rëndë që të muj të Ramazanit, ti i thu, anasa imun, unë jam agjeruashëm, unë jam agjeruashëm, nga që kjo mësuneve që gjumha do të përpichet, nësi ke pasë shprejhje të këshia, sharje fyrje dhe, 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 dhe të këshia të tjera të gjunhës, atër përpichu, letjetë si shkull edukimi, gjatë këtij muaji muaj Ramazan të jetë shkollë edukimi për gjuhën për gjuhën tonë për këtë edhe Ibn saudi, radiallahu anhu pa thën vallahi pasha Zotin e Madhreshun pa thën sikur ta meriton të dikush një diçka për më burgos gjatë dhe me jos gjatë burgosja e tij kishte më çan gjuha ajo që meriton më shumë ti me, me burgos mos më lan me, me fol për ta të, të parët ton thoshin sa herë Në karastis shumë herë, në karastis që na mu pëndu për atë që kemi folur, ndërsa së në karastis në iherë mu pëndu për atë që na nuk kemi folur. Në alusë zotin e madhërishëm, që të në banë për të një që kë mujë tjetë edukat për gjungë tona, që kur dalmi për e mujë të Ramazanit, mos të delë për gjungëve tona, fyrje, sharje edhe fjallë të pista dhe të randa, por të dalin vetën fjallë të mira dhe fjallë edukative, këto që edhe ishte me thonë në kulukoli, استغفر الله لي ولكم